shat arianiti sonte. Munesh me furna i kon. A ishtin bif kështu njerëzit që produktet? Edhe kemi një sfidë shumë interesante, kemi vetë ta vendos një produkt në monitorin që ne kemi këtu ofër. Ti nuk e din çka është ai produkt, mirë po ti kemi na shit neve çat produkt. Hajde. Po pa po ti produktin. Ti dush me pa produktin, na të bojmë pyetje. Na me pyetje, ti dush me jashtëllu me pyetje, ku jemi ne na. Cili është produkti? Na ta parafrojmë pak. Ja, mu këti për mëra pas ka. Ose që dënë... Shto rrit drejt me neve, telefonin nuk duesh me pa. Okej. Hajde, Arianet, prezentonë atash si shetës të neve, i orme nga shqit qitë produkt, cilin nga të e po na... Hajde, fillo me prezentimin e produktit tonë, mas ne nga vazhdoj me pytje për ty. Produkt tamin me bu vetona. Imagino se qka mundet me kun që ki produktet? Produkt jam... Qka po nga shetë Arianiti sonte? Ju shes diçka që nuk mundesh me shku kërkom pa ta. Okej. Po, paru im zban. Okej. Okej. Dush me bos me veti sa erë se metë, kërkon heq metë. Metë, kërkon heq pa ta. Po, shukin matë mirë e ki që ato. A shukin matë mirë që aja? Po, për mu po, pa të gjollëskëm. Pa të gjollëski? Po. Sa arë në ditë përdoret që këfar produkte? Për një tri herë, po. Arë në gjyre ka? Ka shumë gjyra. Shumë gjyra, mirë. Për çka muj me përdoret për tjetër sem, për pos që ato që jetu nashit tjetër? Munesh me furna i kon. Me furna i kon? O, munesh me sa mirë me të. Munesh me lidhë diçka, me morë me veti. Okej. Ku e qënë këto? Qka du të me bo me ta? Për gjak të munë përdoret dhe në kermë, në përdoret dhe në dhomë. A mundet një qift me përdorë shembol këto? Po e përdorëm edhe me qpisna, jo veç me qërë. Mirë, frizaj sa përdorët, sa shite në frizaj, është prodhim vendora, është prodhim i ujë? A importoni? Jo, importuna i kena. Nuk e prodhojna, na veç i shkepëm, i shpërndojmë ato. Edhe në Prishtinë ko, këm po dhe në Prishtinë. Po e moni në përshpia kështë, zakonisht? Në gjep. Në gjep? Po e mojna... Tavolin. A ka shumë që si njerës në Ferizaj që e përdojnë që to? Po dhe ti e. Ashtë konsumu se regull, da? Në mëngjes dhe në omje, sigur. Nëse unë e jom që si që apo dhe Tarjaniti zdita, me thonë. Mirë. Ashtë që loja. Të këqyrëm të kur të apëgjim përgjit që në sakë të fundit e ve. Te pikalzoj Marjaniti të thejet vetë të akshyre. Qërë Arjaniti lezorin që am të thonë. Se të një kemë produktin tjetër për Arjaniti. A është e mërë shtave që frynë. Qka i vynë që ke qiftit me përdojnë, ajte? Së përdi. Lidhë për logën, blaqko. Kur të rogën me gju për logën. Lidhë përshkan me gju për logën. Po që asoj me furë dikon, edhe me ngrej dikon. Me furë, po. Për të tërsa... E marë me veti edhe në kërë vynë. Ja ke që lukë shto, kogja, kogja, do veç da... Unë është me kjesën e bu qka dush. Po. Edhe një produkt lërek se shumë interesant, po më pëlqen mu, se di apo të pëlqen ty, qëse të pëlqen e në alim lujen? Po, pëlqen. E, oke. Po, pëlqen. Së bja që laj. Të pëlqeni pas shyre që ati me këshyre. Sko lidhje me aqë, se ta njësë është interesant. Nuk është interesant. Hajde. Hajde tash produktin tjetër. Produktin tjetër, qka e ke, Arianet? Produktin tjetër mënësh me hongër. Mënësh me pi. Në varës që pëdën ti. A duhet më tret diqysha, qysh duhet kjo më bo për... Po, bën më tret. Bën më tret. Po, bën më tret. Ka bën me ta? Më nësh me pi ose me hongër. Me pi ose me hongër. Si produkt, si produkt kështu a ki synim, a ki target femrat apo moshkit për me shqit ma shumë? Valojnë dyja, viç pare e kanë. Viç më qore. A më nësh me nejt pa qitë produkt shambull ose me e tu pra... Po, më nësh me nejt se produkti është viç veras. Përdurët viç veras, a? Kur duhet me përdojrë këtë produkt? Para bukës, mas bukës? Mas bukës, ma mirë është mas bukës. Para gjumit, mas gjumit? Jo, du me përdojrë para se më shku, me flejt me kry, me flejt ratë. A ishtin bif kështë njerës dhe që këtë produktet? Jo, në bif si shtenë, veç është e ronë me qu. E ronë me qu? O, e ronë me qu. Sa veta duhet me qu këtë produkt? Një amonet, veç më s'pi pengu kërkësh, më s'pi full në dore. Paka shumë me ka afrua, kjo produktit... Ashtë me që të pytje në pytje. Po, se për para që është të odit. Amo që për të ndymojnë pak që nuk është produkt asë që hajt, asë që pijat. Po jo, kështë... Ku e lenë ato, e mërë me viti, është t'in qep? Ata është t'i kalzana, unë e se t'i produkt t'i kalzana. E mëndorë mund është me mojtë. Ndorë mund është me mojtë, mund është me jetës me ta. Po, jetës. Hajda, për di prapër se shka mund Kur përdoret, natën, ditën, mëngjes,
Pun, shkoll, fakultet. Aja përdoret ku dush, veç e përdoret ma shumë të shpia. Ma shumë të shpia. Ma shumë të shpia. Para gjumit, a mas gjumit? Pa, vynë gjeth. Vynë gjeth. Vynë gjeth, ton kurën dëshme. Këtë nëherë nuk është se kena përdorë shetë produktit. A ditja jo? Po kthehet po mdo këta peshe, nuk e di. A se pe, okej. Okej, hajde te njoj, apo dohen me vazhdu me pytje, ose po... Kështë të vjetë edhe diçka. Hajde. Hajde. A mundet me përdojrë këtë produkt shambull një shift, para se më ronë me flajt? Po. A i bën diçka dëmë në... Qka bëhet, qka ndodhë më dhëmë para gjumit? Po, dëmë bën. Nështë i bën dëmë pak. Hajde, Arjani. Edhe i kanë dytë ka një. Dytë ka një. Qka... Qka po menon Arjaniti që është produkte? Që se kanë dytë ka një, e ki afru shokë, vëtë zime fulla. O, fal, hajde. Për telefon. Kalzej dikush? Jo. Kardoni, ja ka kalzu. Pimenquris, pimenquris. Kushe ka kalzu? Lorek. Lorek, se Lorikin s'ka fulj. Lorek, s'ka fulj. Lorek, s'ka fulj. Lorek, s'ka fulj. Bur. Bur e pes, koka. O, bur. Jo, Lorik është i pes. Jo, Lorik është i pes.